Kjo është dallimi mes tuberkulozit edhe infekcionit me COVID-19. Tuberkulozi, themi, është një smundje kronike prej fillimit. Nuk i ka simptome të vrullshme. Dhe pacienti me muj qëndron ashtu ka një indisponim, lodhje, plagështi, temperaturë jo aq të lartë, po sidomos në orët e mramjes ka temperaturë, merr diçka vazhdon, do të thotë e lodh gradualisht. Edhe kur i marrim na të dhanat e pacienti, ai thotë ka 3-4 muaj që jam kështu. Që do të thotë temperaturë rreth e herë, do të thotë një koll, fillim është e thatë, ma vonë zhvillohet me kelbaz, ndonjëherë mundet me qenë edhe koll me kelbaz e përcjell me gjak, që do të thotë dhe na çdo pacient që kollitet më tepër se 3 javë dhe që është trajtuar në mënyrë ambulantore edhe nuk ka paraqit përmirësime, atëherë na kërkojmë të ai që të përpunohet dhe të mendojmë se ndoshta bëhet fjalë për tuberkulozë. Në dallim prej infekcionit me COVID, ku simptomet paraqiten për një periudhë kohore të shkurtë, pacientët menjëherë fillojnë po kanë dhimbje të trupit, eshnave, thjesht muskulaturës, kanë dhimbje shumë të madhe të muskulaturës, ndonjëherë te disa sekret kjo mvaret çdo simptomatologji, mvaret se në çfarë gjendje imunologjike e gjen çdo person, mandej sa i përket të COVID infekcionit edhe komponenta gjenetike, po është shumë e rëndësishme sepse disa njerëz po e kalojnë shumë lehtë, disa po e kalojnë shumë vështirë, që do të thotë po mvaret edhe në gjendjen në të cilën i virusi si virus po të nxen. Dhe kjo mandej po shkon me temperaturë, jo dhe kjo jo aq të lartë, po te dikush shkon me temperaturë 37 me 1 me 2, ndërsa te dikush edhe deri në 40 gradë. Por dallimi është se pacient kanë djegje në kranor, mandej po kanë vështërsi në frymarrje, kanë një koll aq ngacmuese, që thjesht nuk i lën me lëvizje, çdo lëvizje ndonjëherë e provokon kollën. Dhe kjo është dallimi mes tuberkulozit edhe COVID infekcionit, sepse kanë një dallim njëna me tjetrën. Tuberkulozi pacienti nuk është i rëndë, përkundrazi është një pacient shumë i lehtë, ndërsa te COVID infekcioni ata thjesht binë, nuk mund të qohen prej shtratit, nuk mund të lëvizin, në një mënyrë lidhen për shtrati shumë shpejt. Por disa prap po them një numër shumë i madh, e kalon shumë lehtë, edhe thot nuk kam kur gjë, ndoshta pakës po m'dhem shpinda ose në kranor ka dhimbje, po jo shumë. Krejt kjo mvaret prej moshës, prej smundjeve shoqëruese, edhe kjo sepse ata të cilët po kanë probleme dhe në të dhanat të cilat i kemi mbledh që kanë pas pneumoni me COVID infekcion, ata numri më i madh i tyre ka pas edhe smundje shoqëruese siç është hipertensioni dhe diabeti. Pra këto janë dy smundjet të cilat më së shumti kanë qenë të lidhuna te format më të rënda të COVID infekcionit, kanë qenë të rastet të cilat kanë pas hipertension e mandej edhe diabet, që do të thotë këta janë pacienta të predisponuar me një ndërtim krejt ndryshe për atyne që s'kan infekcion edhe virusi i COVID-it po shkakton te këta probleme më të mëdha se normalisht, po edhe te këto raste ka raste të cilat e kalojnë shumë mirë. Krejt varet, por te tuberkulozit të gjithë. Kjo është smundje se gjithë janë kryesisht janë të lehtë, por ka një indisponim, një lodhje, një plagështi, një kollë e cila zgjat më tepër se 3 javë, dhe kjo na bën që ta dallojnë njërën prej tjetrës simptomatologjinë e tuberkulozit, dhe tuberkulozi na kemi pas se COVID infekcioni ma rrallë po prek moshat e reja, ndërsa tuberkulozi nuk njeh moshë, gjini, nuk njeh kufi, do të thotë as besatash as kushtet nuk po të ndikojnë, me qenë se dyndjet e popullatës tash janë mundsu, njerëz po lëvizin prej një vendi në një vend dhe mundësia për hapjes së infekcionit është më e madhe.